الحمد لله فلم دريم دلب دريم تكون الله تم ضرور كما فان إسلام نك بغتور قرآن نك ضرور مفيالة نتي نك نرچور صلوات دا سلام چوفشن بي محمد مصطفى كنه وسي پنغمبر متز جيدور دا مشيه پر مبار نرزيم زوتي ماتنا دا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پاتيا مشيره دا بغتيت زوتي چوفشن بي تجيثيون Teleshkues të nderuar, mirë se vjeni në emisionin Shkëndija të Udhëzimit në këtë natë të bekuar të muajit të Ramazanit. Pasi këto ditë gjendemi në këtë muaj të bekuar, në muajin më të madh të mëshirës, në muajin në të cilën Allahu Xhaleshanu pjesën e parë të tij e caktoi si mëshirë, rahmet për robrit e tij. Pjesa e ditë e këtij muaji të bekuar është pjesa e faljes, ku Allahu Xhaleshanu fal besimtarët e tij, fal robrit e tij, dhe pjesa e fundit është pëtim nga zjarri i xhenemit, dhe inshallah Allahu Xhaleshanu na mundson të gjithëve që përndër të këtij muaji të bekuar të Ramazanit të arrijmë të fitojmë mëshirën, faljen dhe shpëtim nga zjarri i xhenemit. Të gjithë në teleshikues të nderuar jemi të bindur se Allahu Xhaleshanu e ka dalluar këtë muaj prej muajve të tjerë. Pasi që Allahu Xhaleshanu e ka dalluar këtë muaj dhe ka dhënë një rëndësi të madhe këtij muaji, edhe ne si musliman jemi të obliguar që t'i japim rëndësi këtij muaji.